të re e cila ka shumë pikpyetje. Pse fundi i një epoke? Sepse zoti Veliaj vjen nga radhët e shoqërisë civile. Tani jemi dakord apo jo me qëndrueshmërinë e tij në momentin ku ka qenë shoqëri civile, apo pastaj ka ikur në aspektin e partisë dhe është futur në një parti pushteti, që siç është Partia Socialiste, dhe sot po partia e tij e shkarkon nga detyra, po partia e tij përdor mekanizmat e shtetit ligjor për ta hequr qafe juridikisht, këtu është një ndalim edhe një mbarim epoke. Sepse shumë nga dëgjuesit mund të mendojnë se shteti po vepron. Shteti pa mjetin parti nuk mund të bëjë asgjë. Shteti pa mjetin vullnet politik të partisë që përfaqëson shumicën në një sistem demokratik nuk mund të bëjë asgjë. Sepse dëgjoj shpesh herë që zotin Veliaj e shkarkoi shteti. Jo, e shkarkoi partia e tij. Dhe duhet ta themi të qytetarët, të çdo lloj krahu politik, me parti pa parti. Pra epoka e tij politike në Partinë Socialiste ka mbaruar, ka përfunduar aq kohë, me kujdes këtu, sa është zoti Rama në krye të Partisë Socialiste. Dhe një epokë e re për zotin Veliaj sapo ka filluar. Një epokë tjetër për zotin Veliaj sapo ka filluar. Quhet epoka e pikpyetjes e qëndrueshmërisë së tij politike. Pse them e qëndrueshmërisë së tij politike? Sepse sot kemi faktin konkret që ai paraqitet pranë gjykatës së lartë, që është interpretuesja e një dispozite konkrete të sa i përket konfliktit. Ne në 115 të kushtetutës, ku vetë kushtetuta e ka të normuar qartazi që gjykata kushtetuese do të interpretojë. Këtë nën që tham, edhe në rastin e themelit, sepse do të marrë atributet e një gjykate themeli, për shkak se ne në 115 dhe praktika e gjykatës së lartë, e gjykatës kushtetuese, përcakton qartazi që ti do të bësh një hetim themeli që mungesa e tij ka qenë me vullnet apo jo, është një person i cili është i dënuar, është një person i cili ka bërë një shkelje administrativo-disiplinore, po apo jo. Dhe këto rast pas rastit duhet të gjykohen nga gjykata e lartë, që në rastin konkret merr edhe atributet e gjykatës së themelit. Pra nuk do të bëj gjykata kushtetuese një veprim siç bëj gjykata e lartë, që është gjykata e ligjit. Por gjykata kushtetuese në armonizim me logjik, por edhe me interpretim të qëndrueshëm në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, duhet të shikojë qartazi a jemi në përputhje me mekanizmin e shkarkimit ndaj zotit Veliajt. Këtu fillon pikpyetja parë, këtu fillon interpretimi i parë, jo vetëm nga fusha e jurisprudencës, por edhe nga vetë shumë njerëz të cilët bëjnë pjesë të partive politike dhe njerëz të cilët bëjnë pjesë të politikës. Epoka e pikpyetjes sapo ka nisur politikisht për zotin Veliaj, ndërsa juridikisht betejë e tij do të jetë e gjatë përderisa zoti Rama është ende kryetar i Partisë Socialiste dhe kryeministër i vendit. Avokat, po stop, çfarë projekte ndodh konkretisht në gjykimin tuaj në Precance? Së pari, në rast që nuk do të kemi formimin e trupit gjykues, sepse duhet kemi parasysh që trupi gjykues duhet përbët nga 9 antar, pavarësisht se sot kemi 8 antar, por tek vendimarrja që duhet të marrin në shqyrtim disa pika sipas kërkesës. Po, e keni fjalën për Komila Betin, avokat, sepse ajo është akoma, është dhe relatore e çështjes. Ajo është akoma, por 9 antar bie, 8 antar janë, sepse njëra ka ikur në drejtim të paditur. Edhe kryetaria aktuale akoma nuk e ka marrë vendin për shkak se, pra pasardhësi i saj, për shkak se gjykata kushtetuese ose më mirë presidenti i Partisë Socialiste ka pezulluar betimin e zotit Vokshi për tu emëruar ai antar gjykatës kushtetuese. A nuk qëndron detyrë derisa të vinë tjetri? Po, qëndron, edhe janë 8 mos gaboj tani. Po, nuk ka rëndësi a janë 8. Sepse nëse dalim barazim i bie që trezohet 4-4. Ja, një sekond. Na intereson të jenë 5 antar, dakord.
Po, pra, atë kam fjalën sepse po nëse janë 4-4 në fund, i bie që rrezohet në çdo pikë, në çdo pikë, po dëgjoj pak. Kërkuesi parashtron disa pika. Kërkesa në gjykatën kushtetuese parashikon që kërkuesi në argumentimin e tij thotë cenimi i prezumimit të pafajësisë, pika e parë. Një proces i rregull jo ligjor, pika e dytë. Diskriminim, pika e tretë, ju sjell si shembull. Kur merren gjitha këto pikat, edhe shqyrton gjykata, vendos gjykata. Thot, mbi këto pikët të prezumimit të pafajësisë, sa antar janë dakord? 8 janë antar, dhe 9 janë antar. Dhe bien që nuk janë dakord, edhe nuk plotësohet korumi, që është 5. Rrezohet automatikisht kërkesa. Pra, pika e dytë, e gjetën 5 antar, po, do ta interpretojnë këta 5 antar. Abstenimi nuk lejohet, o pro o kundër, ose mendim paralel në kuptimin që çfarë mendimi ka përtej asaj që ka shtuar në shumica, po kam edhe një mendim tjetër që është më shumë se ai sa e ka përcaktuar shumica. Dhe pastaj, për sa i përket pjesës së pikës së fundit, që është diskriminimi, e themi si shembull, në rastin edhe ai nuk merr numrat e nevojshme, pra të 5 antarëve, atëherë dhe ajo rrezohet dhe gjykata kushtetuese thjesht nxjerr një vendim copy paste duke thënë pse